Ndalimi i mendjemadhësis dhe vetë kënajsis. Allahu i madhëruar thot: Atë botën tjetër do t'u japim atyre të cilët nuk lakmojnë madhështinë në këtë botë, as duan rregullime, se ardhmëria është e atyre që i freksohen Allahut. El Qasas, ajeti 83. Gjithashtu Allahu Gjellëshanuhu thot: Mos es mendje madh në për tokë. Surja El Isra, ajeti 37. Transmetohet nga Ebu Hureira radiallahu anhu, se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Me tre Allahu nuk do të flasë ditën e gjykimit, nuk do t'ua falë e asë që do t'i mbrojë në rahmetin e ti. Për ta është caktuar dënimi rënd e i dhemshëm. Ata janë plaku që bën zina, sunduesi që gënjen dhe mashtron popullin, dhe i varfri që është mendjemadh. Transmeton Muslimi. Gjithashtu, transmetohet nga Ebu Hureira radiallahu anhu, se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Deri sa një njeri me petka të bukura i kënaqur në vetë vete, me flok të krehura, ecte në mendje madhësi, në atë qast, Allahu i madhëruar e fundosi në dhe, ku do të thellohet deri në ditën e gjykimit. Transmeton Buhariu dhe Muslimi. Ndërsa transmetohet edhe nga Seleme ibn Ekua, radiallahu anhu, se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Njeriu vazhdimisht ecën me krye lartësi deri sa të shkruhet me tiranët, e pastaj e godet çka i ka goditur edhe ata. Transmeton Tirmidhiu. لتفوز بظل الظليل ستحس بالندم.